Periudha 6 mujore e qëndrimit të princit Wilhelm Witt në Shqipëri dhe kontributi i ti ka ngritur shpesh diskutime mes akademikve dhe historianve. Sot, 110 vite pasi fuqit të mëdha i paraqitën Wittit propozimin për të marrë fronin shqiptar, historianët kanë sjellur mes një konference fakte dhe dokumente të reja mbi atë periudhë e cila do të zërë vend edhe në rishkrimin e historisë së shqiptarve. Ke patur pasur parasysh faktin që ka qenë një periudhë që nuk është studiuar ashtu si duhet në periudhën e komunizmit, shikojmë që me kryzimin e dokumentacionit par në, që ne shfryzojmë këto 30 vite, të fundit arrim dhe kemi dhe prurje të reja. Konkretisht, në arkivat gjermane, pra ka bëhet fjalë për disa qindra mijëra flet për këtë periudhë, duke filluar që nga raportet të diplomacisë së kohës, pashtu flasim për mijëra faqe për dokumentacioni të shtypit. Më 17 mars 1914, Witt formoi qeverinë e re shqiptare ndërsa Shqipëria do të shpallej principat kushtetuese e pavarur dhe e trashëgueshme në ngarancinë e fuqive të mëdha. Do të ishte pikërisht princ Witti në krye të administratës për caktimin e Këshillit të Ministrave. Formulimi që ju bë vendimit të 29 korrikut të vitit 1913 që sanksionoi pikërisht të vendim që këtë vullnet të fuqive të mëdha për krijimin e shtetit shqiptar si subjekt i ri i sedencës ndërkombëtare, duket pak i çuditshëm për arsye se ka disa formulime që bie ndesh me atë doktrinën klasike të shtetit. Princ Witti u përpoq të zgjidhte jo vetëm problemet e brendshme të qeverisë shqiptare, por edhe atë të largimit të trupave greke nga jugu dhe vendosjen e administratës shqiptare në këto troje.